duke analizuar situatën e krijuar në ekip pas ngjarjeve të fundit dhe shkarkimit të trenerit Gjore Jovanovski, drejtuesit të Shkëndijës kanë reaguar në mënyrë të shpejtë duke plotësuar këtë post me teknikun e njohur nga Shqipëria, Shpëtim Duro. Ashtu si që ishte paralajmëruar në seancën stërvitore të ditës së sotme, tani më ushtruesi i Detirës, Shpëtim Duro, u prezantua para futbolistëve dhe zhvilloi seancën e parë stërvitore me ekipin e Shkëndijës. Në seancën e sotme, e pranishmi ishte dhe televizioni Art, e cila mori prononcimin ekskluziv të trenerit të ri të ekipit Shkëndija. Sigurisht ishte e befasishme, arsye sepse, por ndoshta drejtues të klubit arritën në këtë vendim, arsye të rezultatet fundit të skuadrës së Shkëndijës. E kam pritur në mënyrë befasishme, por shumë me kënaqësi. Është një eksperiencë e re, raport me Shqipërinë, dihet që në Shqipëri kanë pasur një karrierë gjatë, për 15 vjeçare me gjithë skuadrat e nivelit lart shqiptar, por edhe nivelit të ekipeve kombëtare, gjitha moshave deri në kombëtaren A. Kështu që drejtimi i Shkëndijës tonë është një eksperiencë dhe një përvojë e veçantë, është në moment jo pozitiv, sidomos psikologjik, pas eliminimit të kupë dhe humbjes së fundit. Është një skuadër që ka emër në Maqedoni, ka dhe në brëndësi lojtarë me përvojë dhe eksperiencë, por sigurisht këto futbollistë duhet kuptojnë ta kenë qartë se përfaqësojnë fandellën e Shkëndijës. Shpëtim Duro, edhe pse për herë të parë nis punë në një skuadër nga Maqedonia, ai theksoi se ka njohuri të bollshme për rrjedhët e futbollit këtu në Maqedoni. Normalisht profesioni jonë është i trajnerit, duhet të jetë patjetër të kesh njohuri, sidomos vetëm që ke hap. Kemi patjetër për kam shumë njohuri për futbollin e Maqedonisë, sidomos edhe shumë futbollistë që janë pjesë e Shkëndijës, ka disa futbollistë që kanë luajtur në Shqipëri, por njëkohësisht ka futbollistë të tjerë që janë në përvojë. Kam marrë informacion sepse i kam ndjekur edhe nëpërmjet videove ndeshje të skuadrës së Shkëndijës. Është informacioni i bollshëm, por është një situatë shumë e shpejtë, emergjente, shumë e vështirë. Janë tre ndeshjet e fundit. Të mendoj ta marr drejtimin këto tre ndeshje për të parë pastaj situata në zhvillim, sepse ka qenë edhe një sistemi i drejtuesit klub që unë vi këto tre ndeshje. Pastaj shikojmë mbas të ndeshjes të zhvillohen ngjarjet. Duke pasur parasysh se skuadra e Shkëndijës ka një armatë të madhe të fansave të vet, të cilët gjithmonë janë në krah të klubit, treneri i ri Duro atyru premton lojë dhe rezultate që do të kënaqë ato. Duro do të bëjë maksimumin. Shpresojmë kalim këtë moment, sepse situata është shumë e shpejtë. Mendojmë sidomos për fazën e dytë dhe për të ardhmen, nëse kalon me sukses këtë situatë. Do bëjë të pamundur, por kalem situatave dhe ndeshje që të zhvillohen. Në fund, duhet theksuar se Shkëndija pas stërvitjes së ditës së sotme dhe të martës, pret edhe një përballje të rënd pasi të mërkurën në Kërçovë dhe të përballet me Napredokun në kuadrë të javës së 17 të sezonit vjeshtor.